Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha theksoi se Venezuela është shembulli që duhet të ndjekim, sepse fillimisht përmbyset diktatori dhe më pas shkohet në zgjedhje. Matej Berisha në tubimin të rruga e shpresës u bëri thirrje të gjithë shqiptarve të bashkohen sot në protestën e opozitës te bashkia. Miq të mi, Edi Rama është i tronditur gjerë në palc. Rilindja është një stam banditësh, kaçakësh, kriminelësh, hajdutësh që me sulmin ton të parë do t'ja mbathnin. Ndaj dhe qytetarë dhe qytetare, Venezuela shembulli që nafton. Nuk shkohet në zgjedhje me diktatorin, përmbyset diktatori dhe shkohet në zgjedhje. Rrofshi ju ditën e sotme të gjithë te bashkia për të nxjerrë nga zverku dhe varur në shtyllën e turpit Erjon Veliajn. Fitore, rrofshi Shqipëria, u shpreh lideri opozitës.